sot do të bëjmë një video shumë interesante, do të jetë më tepër si një lojë. E shikoni, këtu kemi një kuti edhe një pjatë ku do të vendosim gjërat, të cilat do t'i gjej Erki dhe Erki do të mbylli sytë, kështu që në qoftë se Erki e qelon, e gjen se çfarë është, atëherë do ta haj. Do ta hash apo jo? Po. Edhe në qoftë se s'të pëlqen? Nuk do ta haj. Ja, do ta hajm. Vazhdojmë lojën? Po. Ti tani do kthehesh këtej, edhe nuk do shohësh çfarë do bëj mami, por unë ta kem futur aty. Atëherë do të them ty që... Ta gjesh, duke i futur duart këtu. Po. Okej, okay, anash. Po mos më bë me ile. Mos shiko. Nuk shikoj. Okej, okay, tani mund të kthehesh. Tani do ta gjesh se çfarë është? Vetëm do fusësh duart këtu dhe do ta prekësh, pa e parë, do rrish këtu. Se të kamera nuk e shikon do të Erki, sepse kamera ku neve na reflekton, është e thyrë. Qa është? Croissant! Po jo nuk duhet të ndjerë është! E, iku! Të croissant nuk do të ashtë ti, do të ajë mami, se ti nuk e gjete, okej? Okay? Hajde, të bëjmë dhe njerë. Me croissant? Jo! Me gjithë tjetër? Po, me gjithë tjetër. Dhe umbra pa ta shi. Mos bo me ine. Mos shiko. Hajde. Futi të amin duar tu. Qash? Është Oreo. A, gjete! Bravo! Kjo si shte e vështirë? Jo. Të pëlqeu? Po. Kështë e thjeshtë. Ta një këthe u andej sa të vëmë një gjë tjetër, ti ha Oreo në këtu. Ok. Mas po me ile. Po me ile. Mas shiko. Ok, mund të kthehesh. A vetë ta gjesh. Qash? Se di. Që me ndo ti sash? Do jeti gjë shishme apo jo? Si me ndo? Do jeti shishme? Jo, s'she gjesh, i kosë s'ke gjë aty. Nuk do e gjesh do. Nuk do e qa është. Croissant? Jo. Qëfar është? është një gjë që ti e hanë. Që me ndo së është? Se di. Banane! Bravo, gjete! Është një banane! Me zi po këpër të pëshish duar. Ka një këthe u prapë e muri? Si do bëjmë një gjë tjetër. Ua! Vite muri? Po, pa vite muri. Tani do vendosim një gjë tjetër. Mas shikoj. Tashi mund të kthehesh. Pringles. Bravo, gjete. Sa shpejt e gjete. Të pëlqejnë? Do t'i hash të gjithë gjërat që do gjesh? Po ti banane se hëngre, harrovon. Po s'ka gjë. S'ka gjë, pse? Se s'të pëlqejnë? Kje po bëllë. Që këndë? Po mirë, s'ka gjë, do të hash? Jo. Ok, theu. Tani është rada për një gjë tjetër. Theu!
Gati? Po. Qërë është? Avokado. Bravo! Do të hasht tani avokadon? Jo, së më pëlqen. Po ti e gjithë, si ta me, qëfar do t'i gjithë do t'i hajmë? Do të hasht pak? Po qëm nga avokadi? Po duhet të hasht pak se e gjithë. Do të hajmë apo jo? Jo, së më pëlqen. Si ka emri kë? Avokad. Avokado. Po, avokado. Si thua ti? Avokadi. Hajde, që tjetër? Hajde, këthejmë ande. Po, jam këthyër të muri. E këthyër të muri? Dhe qëfar të të nëzirë, një gjithë të shishme apo një gjithë keqe? Gjithë shishme. Gjithë shishme? Shumë të shishme apo pak? Shumë. Shumë? Më. M&M. Bravo. Po kokra do t'i hash? Këto i han t'i, e? Ska të tjera, jo? Dy kokra ishin. Të mira? Qa do të nëzirim tani, një gjë të mirë apo të keqe? Mirë. Të mirë? Qish me fare shumë. Okej. Qish me fare shumë, Më të bë me hile. Nuk bëj me hile. Sigur që nuk të bësh me hile? Stop it! Get some help! Tani më të kthesh edhe ta shikosh sa të vi unë, po më të bë me hile. Dhe ta gjesh! E gjitha. Fare? Fare jo. Okej. Po ti e gjitha, të të hash? Së të pëlqen salami ty? Pëlqen. Hajde mirë. Je mirë? Po ti se kanon për asë një herë. Se të bëm një gjithë tjetër. Theu. Kam vendosur. Tani më të gjesh, shikon gjithë të dy. Hështë e thyrë, një cep duket. Kungu. Kungu? Jo. Qërshi? Jo. Qëpar do jetë? Një gjë që ti nuk e hanë, është një gjë që ti nuk e hanë asë njëherë. Kungull? Kungull? Kungull është ka që madhë, more! Qëfar është? Ves? Jo! Ma zbë me hile, tu! Qëfar është? Qëfar me ndonësë është? Qëfar është? Po kungulli është njësoj e kështu. Kungulli? Kungulli është shumë i madhë, more. Nuk është kungull. Është një gjë pësi kungull, për nuk thuet kungull. Që quet si kungull, për nuk është kungull. Si quet? Kungull.
Është kumbull. Kumbull, pra, është kumbull. Ti e ngatron kumbullin me kumbullin? Se ngatrova. Okej, do ta hash kumbullin me që e gjete. Provoj njëherë. Ja, së pëlqen. Në pëlqen fare? Ja. I'm ready. You ready? Yes. Mos po me hile. Jo, nuk është e mendem. Mananen. Bananen. Jo. Si qua? Mananen. Jo. Si qua? Jam dy kokra. Bra, po si qua? Nuk janë nga ato me çokoladë. Të e nga ato që janë si qëmë qakiz. Qa janë? Si qëmë? Të ndimoj me një që? Mananen. Jo. Fillon me së. Mananen. Jo. Si qëmë? Mananen. Si qëmë? Sanzangen. Si quen? Sanzangen. Nuk existon as një quen në supermarket në emër Sanzangen. Sanzangen. Si quen? Ski? Ski... Ski? Ski men. Jo. Dhe më ndimor. Po pra ta thash fillimi quhet me ski? Ski me. Ski? Mi. Jo! Nuk e gjete. Jan? Skittles! Dhe ti se gjete këto do t'jaj? Mami! Jo, nuk e gjete! Hajtë tjetër! Jo, të mija! Të do t'ja, ju të gjitha, të do t'ja fare! Ok, këtim! Ok! Can I open now? Stupori! Gjeje qa është tani? Në mos e në cilë, duhet a gjesh. Me penjat. Po, me penjat është, po me qëfar është? Më. Më? Po tjetër? M, N? N, N, N. Po ti nuk e gjete e gjitha unë! Dhe u tani me kuris, se do gjesh qëra të tjera. Dhe u. Dhe i gati ta gjesh? Mhm. Hajde. Ski gjete. Qa është? Mau? Jo, nuk është mau. Mandarin? Ku ka mandarina tani? Pjeshk? Bravo, gjetë. Tani do të hash pak pjeshk. Ti nuk e ke ngrën kur. Do të hajmë sot për e të parë. Të pëlqen? Mhm. Më kam gëzë. Ke dhëmbi? Ja. Skaqë. Për kaqë. Jo, hajde pak dhe më thua qëfar shie ka, si të duket.
Tashi e dhëngu. Tëmbël apo të kripur? Apo të tharët? Tëmbël. Të pëlqen? Dhe hash herë të tjera? Më e fjallin të video sot që ti do i hash gjërat që nuk i ka ngu asë një në shpë? Mhm. Okej. Okay. Ani këtë landi? Se kemi një gjë tjetër. Djathi që hanë ti... Tosti... Po, të të hash pa? Po. Tani, kemi dhe një gjë tjetër. Si thua, do të gjesh atë gjën tjetër? Ok, këthe u andi? Mos shif! E mirë djathi? Mhm. E mirë është? Mhm. Taram! Tani mund të kthehesh. Se s'ka gjë. Ha, preke! Ta gjesh, qëfar është? Me reqej? Jo. Choco krem? Jo. Që është? La kulore? Jo. Që është? Ti e di? Që është? Banane. S'ke gjëndë i më shikokot? Duhet, që është ajo? Që është ajo? Mustard! Bravo, e gjete! Liki! Me që e gjete dhe ta provosh? Jo! Provoj e pak! Është bibë! Jo! Hajde shpejt lash duar tani! Ky ishte videoja për ditën e sotme. Prit, i heqim. 1, 2, 3. Ky ishte videoja për ditën e sotme. Mos harroni të bëni like, subscribe, share dhe koment. Kjo ishte videoja ditës së sotme. Urojt jeni argëtuar me ne të dy. Të pëlqeu shumë. Po. Do të bëjmë herë të tjera. Po. Me gjëra pak më të ndërlikuara, se këto të sotme ishin shumë të thjeshta. Po. Okay? Të sotme ishin shumë të thjeshta. Edhe ti shumicat i gjete. Po. Kush ishte gjëja më e shishme që provove? Kusht të pëlqeu më shumë nga të gjitha? Pringles edhe M&M. Po, po më e shpifura nga të gjitha kush ishte? Mustard. Ej, mustard a ishte. Këto ishin minutat që kishim përgatitur sot. Urojmë që kenë pëlqyer shumë. Dhe do të shihemi prapë me video të tjera. Tani duhet të themi... Miru pafshim! Miru pafshim!